E kurulla dhe stacionet e tyre në qarkun Shkoder janë pjesë tashmë e të kaluarës dhe këtë e vërteton realiteti i sotshëm. I tillë është stacioni i fshatit Mjet. Asgjë s'ka lëvizur nga vendi. Nuk shihet as pak dora njeriu të ketë investuar në këtë vend i cili më shumë i ngjan një vend i të braktisur sesa një institucioni aq të rëndësishëm dikur të transportit. Kështu shpreh edhe inspektori i shërbimit Hamza Heta gjatë një interviste. Do të shtosh vetëm me Mjetu, më mohet hapën kat. Tu vetëm treni pasazjet, ne tren kot, ne tren me lviz, ne tren mali, sa... Ka një demokracia të nuk është ba, nuk është ba asi gja. Treni ka lën vetëm nadje, niset treni shkon derin, dhe këtë në drek, një herë në ditë. Ky është realiteti i hidhur i stacionit hekur udhor të Mjedës, teksa treni kalon vetëm një herë në ditë, salla pritje të zbrazura, dyqane të mbyllura dhe as pak lëvizje. Gjallëria që ishte dikur është dukur tashmë. Udhëtimet e shumta mbeten vetëm një kujtim i së kaluarës. Tani gjithçka është ndryshe. Stacioni hekur udhor është i mbuluar thuajse tërësisht nga merimangat, dyert të vjetruara dhe një ndërtesë e cila ngjan disa objekteve të shumë shekujve më parë.